Rikthyem këtu bashkë në studio, tregova që sot Top Shopi me mua me Blertën do të ketë një super ofertë për këtë juve që po na shikoni, për shikuesit e hashtag Jetit. Blerta zakonisht vjen me super oferta, me super çmime, kështu që sot tavolinën e kemi të mbushur me çka na tregon vetë Blerta. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi për ty edhe për këtë shikuesit të shtohat. Na gjithmonë mundohemi me sjell më të mirën e mundshme për shikuesit e juaj. Edhe kësaj radhe po besoj që nuk kemi gabuar në zgjedhjen që e kemi bërë. Po besoj që shikuesit tuaj po e shohin që unë afër vetes kam një blender shumë të thjeshtë për përdorim, shumë të vogël që nuk nxen vend, po të njëjtën ku me një fuqi shumë të madhe. Edhe kret ata që ndoshta në këtë momente janë kyç me na shiku, me na ndëgju, në anën tjetër nështë ka nevoj për shumë vitamina, me fillu më nxesin të aman mirë, me shumë energji, se pavarësër sa mundohemi me ushqy shëndet, që mas njërë nështë asëmërim me i konsumu shumë fruta në të njëjtën kohë, në anën tjetër me një smoothie që mundemi me bo, mundemi me marë shumë vitamina në të njëjtën kohë për disa pemëve të ndryshme. Unë e kom zgjedhë këtë produkt sot me e prezentu për arsye se qyshe dhe fashën fillim, është i vogër edhe praktik për me u përdor. Edhe normalisht na gjithmonë produktet tona mundohemi me i bot të thjeshta që se cila mosh me i përdore dhe ata njerëzit që nështëta nuk kanë pasion për kuzhinën, për njëtën ko me qenë thjeshta për përdore, me thonë, okej, okay, abdin të lese, ko ka e mirë për marë, se mundet me më kripun. E si do mos kur ka ofertat të tila fantastike që shkemi sot, kjo është rëshia ambitort, po produktet jo në qasht njëra sa që jo në vase oferta që më se le me t'i kpidore. Kape edhe ka... merë gjithë qysh ofertën. Si do mos do tyre 50 minutave, ndërësish me kemi me thimë 0805, gjatë kohës kur jemi transmitim, sepse oferta vlen vetëm për shikuar ti është tek Jetit. Korrigjom nëse jam gabim. Po, ashtu është, okay. Vetëm për këtë 15 minuta, kështu që të gjithë ata që do të përfitojnë prej kësaj oferte fantastike, mundem të përfitojmë me 35 euro blenderin e dorës, smoothie të ndryshme, vitamina të ndryshme, milkshake, çfarë do që dojnë me bo, edhe të njëjtën kohë edhe setin e thikave që janë jashtë zakonisht mrehta, unë më nxej qela të pas shumë kujdes, se janë shumë të mrehta, gjatë që na devojitën për kuzhinë, për secilë shtëpi të mundshme. Unë e di që secili prej neve kemi thika në shpe, mirë po na duhen nështë ato thika që na krymë punë shumë ma shpejt në brejre në mishit ose qka do tjetër që kemi me bo. Plus asojna e mira, e kretë kësojna shpendo që kjo pjesa ku na e kemi vendosë është magnet. Që do të thotë që na mundemi me vendosë direkt në muri, edhe normalisht që kjo e ka pjesën që mundemi me vendosë të marë. Ajde, më strojnë vakë që është... Po. Është e sigurt gjithçka. Është e sigurt edhe që mundesh me i vendos direkt në mur, edhe ta masë një kuzhiner profesionist dhe jo me mbet në përdollapat kuzhinës me pa që ku janë ose gjëra të tjera sekret ata që përgatitin kuzhinë e dinë se ai është problemi më i madh që humbin sanet para fytyrës. Kështu që i shohim. Kështu që po i kena të vendosur na me një herë dhe janë direkt shumë praktike. Edhe unë thashë që gjithmonë po mundohemi me i bo gjëra që mos më nxon vend dhe kreta ajo ideja e kësaj na është që sot në shtë apartamentet ose shpijat nuk jenë edhe shumë të mvaja dhe mës me pas shumë hapsira që i nëzojmë. Ndërsa në tribulletit cilën, blenderit cilën në mëne e koma ofër vetës, qmimi normalisht të ka 29 dhe 90, ndërsa tashna po e marim blenderin e dorës plus thikat për vetëm 35 euro. Fuqia asojna është mjaftushëm e madhe, është 600 watt fuqi, gjatë që e ekstrakton të gjitha gjanat e mëshme, dhe risoa dhe akullin, edhe pse tashnë është të ka sezona dimrit nuk na duhet, për prap kemi edhe perime ose pem që janë bak matë forta, si puna e karotus ose gjanat tjera, po kjo i ekstrakton komplet, që do të thë që na i marim gjithmonë vitaminat, edhe paramendojnë i gjdo mëngjes, ose 3-4 herë në ditë, ose gjdo mëngjes edhe mbrojme me ushqy shëndetshëm, me marrë shumë vitamina, në anë tjetër me pagu vetëm 35 euro për këtë super paku që po i merë thika direkt, edhe po e merë blenderin e dorës. Pse ne kemi thonë që është blenderi i dorës, është që kjo e ka edhe ka paku në sojna, që nëse kemi përgatit smoothie ose qka do tjetër, në gotën e cila i ka 600 ml, që është mjaftushëm për një person, po edhe për komplet familje nëse s'kena mungita manë mirë me smoothie, edhe mundemi me vendosë direkt ka paku në dhe me e marrë me veti. Dhe më thonë, nuk kemi nevoj me vendosë për një gotës, për një gotë tjetër, ose gjojnë tjetër me bo pala, ose tjesh me i marrë kohë vetit, kre që na duhet me bosh me vendosë ka paku në pjesën ku ka qenë brisku, dhe marrë me veti, qof palestër, qof në punë, qofë ku do që vrapem, ose ku do që shumë praktike. Në anën tjetër, i ka 4 tehe që me usiguru që gjdo sand të mund shumë e ekstrakton, se normalisht që kur dhe me bu një smoothie ose një qëfar do një përbërsat të ndryshëm, ki qafë që me qenë të aman që shduhet, o më gjenë, që mësë me uvrejt, kokrat e shegës, ose që ka do tjetër kjo, nuk e lejo. Në anën tjetër, briska t'i ka që likut inox, një kosësht në ndihmon edhe me
mos me u ndrysh ose gjanat e tilla. Thjesht i ka krejt të mira të shpen, krejt që ka duhet me bosh me thirën 0800-0805, me përfitu këtë ofertë fantastike. Dhe me pas shpet. Po, për 35 euro me marë blenderin e dorës, plus thikat, ku vetëm blenderin e dorës e ka pas qëmimin 29.90, ndështë atash për i merë thikat bashkë me blenderin për 35 euro, një qëmim që është fantastik, ku e dim që blenderat e dorës shkojnë është la me qëmime 60-90, ndërsa kjo me 600 watt fuqi është një produkt që se cili duhet ta ketë në shtëpinë e tyre. Unë thash që shumë i mirë, shumë lehtë i përdorshëm, nuk ka kur gjë diçka që më thonë, ndoshta heziton ke çka duhet me i bosh, me i vendos pemë, perimet, kombinimet, çka do që neve na duhet dhe çka do që na jemi të interesum me i konsumu në ato momente. Po, përmendëm forcinë se është shumë rëndësishme se se pemë dhe perime gjatë dimrit i kemi pak më të forta. Po. Edhe shumë rëndësishme që me ugri mirë, na duhet pak ujë blerë? Po, nëse mundemi me sjell. Edhe pak ujë, faleminderit shumë Toni. Çe kemi edhe ujin edhe po e demonstrojmë pak. Po, na kje që na duhet është me bo me vendos ujin, uje varsish prej asojna se sa dojmë e qenë i langë shumë, dështë ati kur smuthin e dojmë pak matë trash, mundet nësë me i vendos shumë uje ose gjana tjera, ose nëse kemi ushqime për fëmi i shpen, që shumë e rëndësishme se edin sakt që ka dhe që po i jetë, nuk i qatë uje dhe ta manë bot ajo në formë të pures, me thonjë e farforme, unë po vendos disa prej penve që i kam i kemi këtu. Qa kemi këtu? Kemi kumullë dhe mollë. Okej. Tashu në thashtë edhe në fillim, që ka do që na dëshiroj, mundimi me bo, që farë do kombinimi që na pëlqen. Këtu i kam une dy kumbla dhe një mollë, nështë ta dikush të normalisht nuk i konsuman, nuk i han, nuk i pëlqen. Po me këta mundet shumë let me i konsumu këtë vitaminat e mundshme dhe edhina sa të shëndechme janë. Kështu që për 35 euro, më përbesoj që asë njëri për njëve nuk ishtë dashtë me loni super ofertë. Kjo momentin që na e vendosim, hynë dhe mëzorë të sojna, edhe për diri sa na nuk e jepim komandën, kjo nuk fillo me punu. Qa shumë kujdeshme edhe për fmi, që në rase e kam përdore, ase është se diqka prap nuk fillo me njëherë që me qenë problematike, edhe me butonin që e kemi këtë kjo vështë fillo. Edhe kjo është ka na kemi përgadit për pak sekonda, unë pas na vendosë nështë ta pak ma shumë sësa që duhet uj, po varsësht prea sojna se që është tashmë fillim, që është dojmë, po, që është dojmë e konsumu. Tash kena një gotë shumë vitaminozë, më i me thonë liresht, edhe që është pe vendosimi njëherë ka pakun, që mundimi me e marrë me vete, mundimi me e konsumu shumë tjesht, shumë let, këtë këto gjonat mira na po i marrim për vetëm 35 euro me një blenderit që li ka me 600 watt fuqi, me 600 ml gotën, edhe po i vendosim këtë përpërse që njëve na duhen. Vitaminat e di që mas shumë të në ndimoj në shëndetin, kështë që kjetë kjo që është që ka na duhet. Përveç asojna, unë e kësha ndohet edhe pak të thikat, ku i kemi që gjitha lojët e thikave në kuptimin që qofta to që na duhen për mesh, qofta to për që na duhen për salata, për qka dhe që na duhen patate, ose qka dhe që kemi me gatu gjatë kohës që jemi në kuzhinë. Në anën tjetër edhe këto jënë qelik inox që nuk ndryshkën definitivisht, jënë kë gjatë mërata, kështu që na duhet me pas kujdes, po në anën tjetër Delimano na është kujdes edhe me pjesën që me imbyll këto që mos me pas problem gjatë kohës që na jemi në kuzhinë me i prejk ose diqka tjetër, unë thash që munden me u vendos direkt në mur, jënë shumë të sigurta nuk ilshën magneti, edhe thash që kena shumë ma let me i qasë dhe me i gjithë thikat cilat e i kemi, dhe 35 euro një pako fantastike. Përveç kësaj, unë kësha shumë dzurasi me i tregu edhe shikuzve tanë, shikuzit e misionit t'juj, për një kësisht edhe konsumatorët tanë ma besnik, që përveç kësaj në zbritjes cilë na për e flasim sot me shpendin, na kemi edhe oferta të ndryshme të cilat ju mundeni me i po duke telefonu në numërin që e sheni poshtë e kranit, duke i pyta agenda tanë për oferta tona fantastike që i kemi, mos t'harojmë që kemi zbritje mbi zbritje. Që që gjitha ju që keni po do një produkt që është fantastik, mos t'haroni që keni zbritje ekstra në produkte sona, kështu që mos hezitoni shpejt, telefonon numërin që i kështë një poshtë e kroani 0800-0805, përveç paku sire nuk po e prezentoj sot me 35 euro, ju fitoni edhe ekstra zbritje mbi zbritje në produkte të cilat ju dëshironi me i blek, kështu që nuk do me thome që jenë veç brendit Delimano, për gjitha brendit, mirë po sot fokusim në kryesore kemi në brendin Delimano. Apo e shion shpend? Gatë kosta po plishje. Zë varastin me qitë dhe me konsumu pak, sepse smisha me e pa qashtë. Me e marë pak shëndet.
Duke t'i thamë të gjitha mbetën diçka pa thënë vetëm edhe një numrin për këta atyre që po besoj që mjaftueshëm kemi tregu për secilin, por për këta ata që mendojnë që kemi harruar diçka me thonë kanë 0800 0805, kanë gjetur pallën të gatshëm u përgjigj në çfarë do pyetje që ju keni. E normalisht porositë juaja mi sill direkt në shtëpi duke marr parasysh se çfarë për momentin e kemi kohën pak ftoft, pak ku bien shi. Njerëzit sigurisht pritojmë do alpri shtëpive, po na u sillim direkt në shtëpi. Telefononi shpejt 35 aura e keni blenderin e dorës plus thikat. Faleminderit shumë Blerë. Faleminderit shumë për juve. Faleminderit. Ishte kjo biseda në studion kuadër të ofertës Top Shopit për hashtag Gjesin. Tani do ndonim tek kuzhina, siç do të martes dhe shtot ajnë, do të cilim recetën e Erginës bashkëmëshinë magjike për emisionin ton. Tortillat mbushura me çfarë na tregon Ergjina, merrni lapsin dhe shënimet afër vetes, sepse ja vlen me i shënu dhe me marë recetën që Ergjina ju tregon tani. Ndjekim bashkë dhe kthehemi në studio.